Je një lyps, ti këtu e ki një penë në rrugës, pa familje, pa kurgjë. S'ki as kryt ku me shtin, o pidhrëpsh. Do me përfitu pi figurave historike ti. Kujton ti që nuk di unë me qitë Gonxhe Bojaxhiun për mas me majta. O, di edhe unë me morë Gonxhe Bojaxhiun, Adem Jasharin e Gjergj Kastriotin me qitë në foto për mas. Por nuk e kanë venin atë për mas meje në TikTok me nejt. E kanë venin aty ku e kanë. Edhe kanë meritet e veta, që i din tonë shqiptarët. Për çka ke qitë foton për mas? E ke qitë që më shoh me gjenë në emën tyne ti. Bëth qirë muti. Se të kanë met 20 vetë të live-i. S'po ta ras kërkosh mo, s'po ta jep ndër kërkosh mo. I kanë po farë bëth qirë i. Hajde shit në patriotizëm. Qa ka një hin TikTok? A pa me din TikTok, a i një hin jo për bëth qira? A i një hin më boj dore? A i një hin jo për patriotën? Që se i një hin për patriotën TikTok? Këtu. Banoj dori, lypni, kush pynë unë? Hani bukë që janë unë, si cilë ka riskin e vetë, e pillë nënë. Ha, ke hinë TikTok me lypë qifsha, rëpë në pillë ti qifsha. E ja ke nisë më shit patrioti. Labudin dërë me disa Amerike. Që shaban qafës? Ani kur i ke pas rrit flëkt, po e mirë i kom bo e Viktor, o Viktor Dëda. Kur i ke pas rrit flëkt, o Viktor Dëda, po e mirë i kom bo. I kom bo sigur. Selinda Marina i kom bo. Selinda Marina i kom bo. Selinda Marina e kom bo. Po ne di Viktor Dëda pse i ki pa rrit flëkti. Nga. Nuk i ki rritën ti flëkti Viktor Dëda me përngjo me mësien e Marijës, se me mësien e Marijës nuk përngjon kërkush. Në një që be thamë. Kur i ki rrit flëkt ti mësi Dëda, që thëshë vetët mësi, ti nuk i ki rrit flëkt me përngjo me mësien e Marijës, se me mësien e Marijës nuk përngjon kërkush. Hiç asnjë njeri në tokë nuk përngjon me to. Të garantojnë me jetë, pi sotit, deri në ditë kiametit, asnjë njeri nuk përngjon me mësien e Marijës. Ja e dëni, nuk përngjon asnjë me to. Tjetër frymë është aj, tjetër sen është aj, ajo është mësi jëti, po ti ki rrit flëkt që je bëthshin, me ke gjetë në e falë gifteri bulash, e të ka thonë rriti flëkt, se nuk më pëlqen kështu me flëkt, serioz, i ki rrit flëkt, o ti ka qitë synë, zot të ka thonë karin gëj, të ka sjell herë për pora, herë për mas. Hajde, si, si më budall. Vete ala. Ja, Viktor Dëda më se që ne unë. Unë në TikTok për çka hinë këtu? Për çka hinë TikTok unë? Unë në TikTok nuk hi për famë, se famë më kurgjë se vynë. Mu më vynë veç me jau palu pidhën juve që jep një bëthë sap, edhe këqyri interesat e mia. Këqyri interesat e mia, edhe këqyri jau paloj pidhën juve që jep një bëthë sap, e jep një bëthë gjanë. Se mu famë së në të karit së vynë, ta në dinë. Që të vynë famë, unë kam famë, famë kam që sa më ka bo nana mu. Po i kështë. Që ta është, bëllë të shojta që ta është më të bo më ta që live-in, te pranon live-in. E pse pranon live-in? Për një tro famë, për një tro audiencë. Kurse, më më shati mue, unë për 100 vjetë tyje nuk ta pranoj live-in. E bëth shiri mundet. E bëth legend që jeti, a kush jeti, a nënën ta qifsha se. Ty do të më të morën më të vjerë për para kishës. Ty do të më të morën për para kishe, për para xhamije, më të vjerë në kanëp, më të parë në asiat me sy gjinja. Viktor Dëda, ty do të më të morën më të vjerë për para kishës e për para xhamijës. Të në kanëp edhe më të lëshu kamë. Më të po gjinja në asiat me sy. Më të po edhe hoxhë edhe prifti. Të dy port më të po bashkë. Se ti edhe hoxhë edhe prift. Edhe hajdar edhe... Hajdari karit tem. A kush ishe ti, kush ishe? A kush ishe ti në në të qivësha se të kanë marrë verë gjinja ty farë bëtha gjije e përështë rjeti. A u kuku në. A për përështë rjeti. A be bo tyje. A be bo ti me a gjithë hallin njeri ti keq je në në të qivësha. A një të vitar dëda. Po vje keq që ki bjemnin dëda, bile. Se kopi dëda i të mirë plot. Kena na në Kosovë dëda i plot, kur Shqipni dëda i plot, po s'kan baj me ty atë. Viktor Dëda. S'kan baj atë me ty sen. Veç jau ki flliq bjemnin. Kap ndërroje bjemnin, e Viktor. Ndërroje bjemnin, e Viktor. Viktor Tanovic. Leja vetës bjemnin. Kap ndërroje bjemnin Viktor Dëda. Se bjemnin Dëda i kena na plot në Kosovë dhe këtë janë djemë mirë. Kena dhe në Shqipni plot Dëdaj. Por nuk kanë të bajë atë me ty. Ti veç jau ki flliqën bjemnin këtu në TikTok. Kap ndërroje bjemnin. Pi Dëdaj bane Tanovic. Apo Piçkovic. Piçkovic bane. Viktor Piçkovic. Jo Viktor Dëda, po Viktor Piçkovic. Ja, ja kom gjithë BM në mirë, olla, Viktor Piçkovic. Ama djolli jam qatë telefon, mis bak, për precë në që në ama, rre, rre. Rre t'ja lau BM-nin sëtën, në sëtën nuk më vendos Viktorit, o, Nasar Idrizi, ku je vlla jam? Kom vendos Viktorit me janë rrue BM-nin. Po shallojnë, kur shkërin live, thirrën BM-ën të vetin. Ju më thonë që, prit një pak. Viktor, se kohë në ku mete, Viktor? Ka dal Viktor Piçkovic. Ka dal Viktor Piçkovic. A, va, va. Që, këta, këta, këta. Viktor Kevici. Që, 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 që. A, va, va, kë, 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 kë. Ta këqyra pillez. Ha, gjënëwe. Kë, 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 kë. Kë, kë. Kë, kë. Shka o mëre? Shka o po mërë Viktor Dëda, derat ko bërë gjëne sena? Kqyre, kqyre. Ti që është më që kë boci? Kqyre minja, kqyre. Ka, ka, për po rrezik shumë më pasul kë. Me bu me aqit në sa han pasul për pora fshinkë. Viktor Piçkovici.